Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Pasi është ditë vikendi dhe zakonisht ditëve të vikendit i kemi qef brumrat, unë sot për ju po sjell recetën e pitullave, por kjo recetë është receta e nënës time, e cila me të vërtetë është shumë e lehtë e thjeshtë për përgatitje. Ka shumë pak përbërës. Ju sugjeroj që ta provoni, pasi jam e sigurt se do ju pëlqej të gjithëve. Këto pitulla janë pak më ndryshe nga ato pitullat tradicionale. Dhe në këtë recetë do përdorim kos, nuk do përdorim qumësht. Në total, unë po shtoj një gotë 200 ml me kos, mund të shtoni edhe jogurt, vetëm sigurohuni që mos t'jetë direkt nga frigoriferi, pra kosi mos t'jetë i ftoftë. Me njëherë, tani të kosi vazhdojmë që shtojmë ujë, njëjtë edhe ujë, 200 ml, por këtë radhë ujë duhet që t'jetë i vakët. Mos t'jetë i nxehtë, por i vakët. Po përzijem pak që të bëhet bashk kosi me ujin dhe masa mbrenda mos mbetet vende-vende më ftoft dhe vende-vende më nxeht. Vazhdojmë tani mbrenda të brumit shtojmë vetëm një vis të plot. Shtojmë një lupë qaj e sheqer. Përzijem edhe njëherë. Tani dhe vazhdojmë që të ashtojmë majën e bukës. Unë përdor maja buke të thot, ose pluhur, në total dështojmë 10 gram, ose një lukë qile të plot, në qëfëse nuk keni nga kjo pluhur dhe përdor një maja buke të freskët, dështoni 20 gram. Përzijem edhe një herë të fundit, për para se të ashtojmë mjellin edhe krypën, pra krypën asë një herë mos e shtoni, dhe risat maja të përzijet tërsisht në përgërsit e qirë, pasta e shtojmë krypën bashk me mjellin. Dhe tani është momenti kur dhe shtojmë mjellin. Mjell dhe shtojmë dikon nga 600 deri në 700 gram. Gjithmonë ndryshon masa e mjellit, asnjëherë nuk mund ta japim të sakt dhe fikse. Ndryshon nga marka e mjellit që po e përdorim, po ashtu ndryshon edhe nga madhësia e vezës. Kemi shtuar vetëm gjysën e mjellit, tani këtu shtojmë një lugë gjysë kafeje me kryp. Të shtojmë edhe pak mjell. Dhe tani do vazhdojmë me dorë, duke e ngjeshur dhe duke formuar një brum të mirë dhe të butë të lëmuar. Brumi është gati, është formuar, pra po e vreni është një brum i butë dhe ngjitet pak për dore. Në duhet që ta forcojmë shumë brumin, mua mi andashur në total 650 gram për ta formuar këtë brum. Tani e lëm brumin që ta aktivizohet, dikun për 30 minuta dhe vazhdojmë që ta punojmë. Dhe tani pas 30 minutave, brumi është aktivizuar mjaftueshëm dhe është i gatshëm për të vazhduar dhe për të punuar. Shtojmë shumë pak mjell me majet gishtave dhe vazhdojmë dhe ngjeshim brumin edhe njëherë. Që mos në mbesin të trash apetuat, do vazhdojmë tani brumin ta qelim pak me unë të shkupit. Pra nuk duhet të nëmbetin shumë të trasha dhe të jam pak më të hulla. Dhe po deshët ju mund t'ju bëni formën që ju keni dëshirë, unë do i bëj në formë katrore. Këtë është më lehtë dhe më shpejtë. Tani që kemi qelë tërë brumin në një pak më të madhe, vazhdojmë tani ju japim formën e dëshiruar. Unë si që thash do i bëjmë në formë katrore, pasi kështu më duket më praktike dhe më shpejt pregatitja. Tani pak do i largojmë më largë njëra tjetërës, pasi do i lëm që të pushojmë kështu për 5 minuta, nuk do i lëm shumë. Të sigurohem që do i largoj që mos të ngjitem. I mbulojmë në peqetë të pastër kuzhine për 5 minuta. Në një tigan në zjarë mesatar kam shtuar 300 ml vaj që të nxehet, pra nuk duhet që të shlojmë zjarin shumë të lartë për pitulla mesatare dhe do presim dikun 5 minuta derisa të jetë nxehur mirë vaj, ndërkohë që pitullat pushojnë, vaj do jetë nxehur mjaftueshëm. Sigurohemi që vaji është nxirë mjaftueshëm, duke i kontrolluar kështu nga lartë, në qofse në nxirë dorën,
të plotë se është mjaftu e shumë nxehtë për të vazhduar dhe për t'i përguar pitullat. Të daloni se sa shumë që janë fryrë, pra në vërtet pitullat të lumbate. Të pitullat tani janë gati. Dhe demonstroj një se si kanë dalë edhe në kanë brinda